Mirë, vion konferenca e Berishës, teksa ne do donim në këto çaste të shkonim në një lidhje direkte në Bruxelles me kolegun Gjemael Regja. Gjemael, Kurti ende nuk ka mbritur apo jo? Kush janë personat që kanë mbritur deri tani? Përshëndetje, Sidurella, jo ende, çështje minuta shkrymi që Kurti të mbërri në vendin ku do të mbahet takimi me liderët evropian, kam rritur dërmjëcuat si Lajçak, Patanasi fare shkurt të pyës e cilat janë pritjet, a i tha që gjithçka do të varet nga takimi, por që ideja kryesore takimit është që palje të ecin tutje dhe të vazhdojnë dialogu. Në fakt, pra zoti Lajçak është këtu, nuk është qartë nësa i do tjetë brenda takimit, sepse takimi është me zotin Scholz, zotin Macron, natyrisht, kryeministrin Meloni, por edhe me zonjën von der Leyen, kam përshtypjen që nuk i kemi përmendur, por unë kam përshtypjen që ajo është pjesë e takimeve që do të bëhen sot në emër të Komisionit Evropian dhe të gjithë bashkimit evropian. Kështu që për çdo minutë pak para orës 14, këtu do të vijë kryeministri Kurti. Takimi do të jetë fare shkurtër, një 20 minuta në fakt, Cigarella, sepse në një orën 14:30 duhet të nisë takimi me Vučićin dhe pastaj në orën 15 liderët evropian duhet të jenë në takimin e madh të Këshillit të Bashkimit Evropian për të diskutuar. Çka do të thotë që do duhet të mbërri brenda pak minuta shkurti atje apo jo? Po, absolutisht, do ta kemi direkt edhe momentin e ardhmë këtu. Faleminderit, Gjemael, do jemi me pamje direkte gjatë gjithë kohës atje.